Veç hinë ty qesh të Kushtetutën që i kena votu, e dalin ty zbërthi. Kjo nuk ka kuptim me të vërtet. Na deputet, po ndoshta kjo ndërtesë e gabume. Unë nuk du me përdor fjalë fyse, se kam edhe tjera fjalë çfarë do të me i përdor për ta që me të vërtet po e meritojnë. Sidomos në seancat që janë në proces. Ani besoj që këtu jashtë nuk ma nuk më Në asnjë mënyrë. Se po du me bo një proces qetë, ka indikacione që s'po del me mali. E qërë një, po. Jo, s'po marrë leje për këtë që këtë lloj proteste s'ka nevojë leje. Hajde vetë qërë një patron, po, një po në hyre po vendit, po. Është pjesë e protokollit që i prit mos atë. Pra po të them, je na dirë More këta deputet, po ndoshta kjo ndërtesë e gabume. Lutem, veç një fjalë të fjalë. Kjo nuk ka kuptim me të vërtet. Na sot në orë 5, 6, për sa jemi që aty. Veç hinë ty qesh të Kushtetutën që i kena votu, e dalin ty zbërthi. Kjo nuk ka kuptim me të vërtet. Na i kemi votu, mos me na zbërthi, e më na vesh me kollare, e me hi e me votu. Se na kem probleme me qenja sociale. Edhe njerëz që vujnë për kafshatë bukës, me lëshu televizionin na, ditë për ditë, me na vaj lukthi, tu i pa këta njerëz të papërgjegjshëm, unë nuk du me përdor fjalë fyse, se kam edhe tjera fjalë çfarë do të me i përdor për ta që me të vërtet po e meritojnë. Ballo 25 herë, 26, sot 26, 27. kem president, kem institucionet nuk i kemi formu me lu këta njerëz me neve. Sinqerisht nuk i kemi formu. Edhe ju ikin gazetarët thotë që po dojnë m'ja hjek kravatat për fyti. Edhe mos u qeshni hiç, po mos ja lëshoni, mos i lëshoni asnjë hap me jes me i mrena. Jo veç me i mojt, të goja edhe i flet dy tre fjalë, ty kesh duart në xhep edhe hin del për 3 minuta në kuvend. Turp është kjo. Me të vërtet marrë është çka po bëjmë. Pse keni dalë sot konkretisht? Dolëm konkretisht e ditëm koha sa është edhe erdhëm me ngrit zonin e me ju thonë që ball është ball. Ball, torbër është nuk e lon kryetar të grupeve parlamentare as më shprej, as pe dim çka po ndodh. Veç hin kuvend nënshkruhen, dalin. E nda qytetar ku më nënshkruana? Çka me bona? Çka me bo pensioner të ka 100 euro, 120 euro? A s'te ka halli qytetarëve në kuvenda? Edhe tjetër herë kena me organizu, kena me organizu një grup tjetër, jo qështu. Se di me orë 5, 6, 10, kena me orë me rrit numrin. Nëse qështu vazhdojnë, kena me rrit numrin me orë, edhe kjo derë është edhe jonja, s'ka drejt që na nol me hi mrena. Unë ju thira. Ja, i lodhë që se me rështirje. Ah, oj, ky ka për parti, ja? Jo, ky na ka thirrë. Ja, unë Edhe unë e kam thirrë. Po, për ty po vinë ma shpejt se për mua? Jo, erdhën pa. Ah, do të thotë s'po barabar. S'po barabar. I nderum, po, që po i ki polici. Jam rreshteri Bashkim Hasan. Ja përgjigj, Unë jam për Bashkim Hasan. Shumë mirë, po e bëj për shkak kamera. Lutna, derën e hymjes mos e mbyll. Është derë, cilën e kontrollon protokolli. Po, ti diçka që Dëgjoj, mbyll? ja, dëgjoj. Apo çfarë që e kom mbyll derën? Në asnjë mënyrë jo. Tani po, po Apo do me ma mu drejtën me Jo, në asnjë mënyrë, në asnjë mënyrë. Dëgjoj, veç të përfundoj. Që kjo derë është për protokoll janë musafirët e këtu. Është personi adekuat që të përcjell. Dera tjetër është për deputet. Duhet me dalë që dera tjetër mbrana objektit. Po, ne po hin deputet. Dëgjoj, mbrana objektit suninonin e kanë shkit vetë. Mirë, Në mirë po, mbrana objektit nuk bën e Kjo është e qartë, Unë që ki diçka kjo publike, unë po du me marr pjesë si qytetar i Vjen Republikës keq, së Kosovës. duhet me bë kërkesë te sekretariati i kuvendit edhe s'ka problem. Për ndryshe, si qytetar, si avokat, është e pamundur. Vjen Jo keq. si avokat që unë, veç si qytetar, veç po du me u marrë vesh respektin ta edhe si avokat, edhe si Qysh do që të merrem? gazetar, edhe si çka dush, është e pamundshme me marr pjesë i paftum, sidomos në seancat që janë në proces si. Ani besoj që këtu jashtë nuk ma nuk më Në asnjë mënyrë, në asnjë mënyrë, në asnjë mënyrë. Edhe s'pengoj asnjëherë. Veç punën tonë jo. Po kësaj radhe paraqitemi Faleminderit nga shumë. hyrja jashtë kuvendit, ku pra edhe hyn deputetët për të marrë pjesë në përpjekjen e 27 për konstruimin e kuvendit, por aktualisht.